Pasilash malësine kur veleshit në jug, tani kam ikur një tjetër malësi, malësia e madhe e Shkodrës. Po, para se të shkoj në Lëpush, që është një nga zonat më interesante dhe që le të themi që është një nga ato zonat që e kam shumë qef, vendosa të ndaloj në Shkodër, por në fshatin Vau të Dejës. Nuk janë shumë të dëgjuara si nga turistët e huaj dhe nga turistët shqiptar, por ka disa atraksione turistike që ju sugjeroj që ti vizitoni. Janë monumente kulture dhe pikërisht nga këtu ku jam unë, tek ajo kodra atje lart, do ikë dhe do vizitoj kishën e Shën Markut dhe Kalan e Danjës. Nga harta duke që kisha komplet pamje si të lishenit të Vau të Dejës, si të drinit edhe të fushave, kështu që jam shumë kurioze të di si duken. Dhe në anën tjetër ndodhet prap një kala tjetër. Dhe këto janë dy pikat, le të themi, atraksione turistike që mund të vizitoni pikërisht këtu në Vau të Dejës. Pas kësaj do nisem direkt dhe për në Lëpush. Ta po arrita në shtegun e Kodrës, e cila do më qoj tek kisha e Shën Markut dhe rënoja të kalas e Danjës. Por kjo është fillimi i shtegut, sa po pyta një bari dhe më tha që nuk ka sinjalistik, por thjesht është gjurma cilat kanë lënë baktit. Dhe i bje që është mbas kësaj Kodrës, edhe kisha e Shën Markut edhe kalaja e Danjës. Por duhet të them që pamja më e bukur është nga këtu, sepse pikërisht tek ai tuneli, diga e Vau të Dejës. Është shumë e bukur. Tani do marr shtegun dhe do nisem për tek kisha dhe kalaja e Danjës. Po arrit e kisha e Shën Markut, ja edhe ku është. Dhe këtu ka edhe shenjë dalusa të shtegut. Me thëmë të drejton, unë kur e ngjita, shenja dalusa vazhdoshin në gjysëm të shtegut, ndoshta vinë nga fshati Andej, nuk është se kam një informacion tamam, sepse nga shtegu që ngjita nga Vau të Dejës deri këtu te kisha e Shën Markut, nuk ishte këtu, në gjysëm të shtegut filluan. Nëse shof, pas ka edhe Vareza. Po, që nga ndë deri në vitet 1800. Ja, e gjithë kjo zona. Shikoj pak derë. Nuk hapet. Aty brenda duhet të ketë stola, më sa shikoj. Kjo është kisha e Shën Markut. Dhe do ngjitem tani. Do vazhdoj këtë shtegun këtu, që është pak i dukshëm për të mos e shkelur as Varrezat, dhe do shkoj tek kalaja e Danjës atje lart. Sa po lash kishën e Shën Markut, por mund të them vetëm një gjë që ka një pamje aq të bukur saqë realisht do mbeteni pa fjalë, dhe ja ku janë edhe rënojat e kalas së Danjës. Është, janë bërë gërmime arkeologjike, ka edhe varre poshtë tek kisha e Shën Markut, të cilat mendojnë që kanë vlera shumë të mëdha kulturore. Bile se këtu mendohet që mund të ketë jetuar dhe familja Zaharia, cila ka pasur rol shumë të rëndësishëm në kohën e Skënderbeut, dhe mendohet që është kala e cila mund të jetë ndërtuar para viteve 1400 dhe kontrollonte të gjithë fushën pjellore të Zadrimës, e cila është kjo. Kjo është liçeni i Vau të Dejës dhe gjithë Shkodra. Atje ndodhet gjithashtu edhe një kala tjetër, edhe ajo gjithashtu e kanë bërë gërmime, kishte shumë vlera historike, po kjo qenë ka shumë e bukur dhe shumë e madhe. Ja dhe flamuri. Dhe aty më poshtë ndodhet dhe Vau i Dejës, nga unisa unë. Është shumë e bukur.
Lashval në Dejës, kam arritur në një nga ato zonat që gjithmonë e kam lakuar në superlativ, sepse realisht të mbush me një energji, dhe ajo që ta jep gjitha të gëzimin, është thjesht maja që do në gjithë nesër, që është Vajusha, që dhe a bëjnë nga një shtek tjetër. Unë sa po kam arritur, tek hotel Alpini, kështu që tani e dini se ku mund të qëndroni, kur të vinin lëpusht. Marë çantën. Dhe do të takoj edhe të zotin e shtëpisë. Lenator, si e? Mirë. Po ti? Si ke qenë? Na kam bajt qikëshi, o? Qikëshi rruga. Por që tani shikoj që po del dielli, shpresoj shumë që të na mbaj koha nesër. Sa kështu dhoma ke? Shtatë dhoma. E, po ke shumë njerëz tani në këtë periudhë? Në përfundjavë, po. Gjatë javës sik më dobët. Sik më dobët. Kështu që duhet vini gjatë ditëve të javës, se ditëve të javës që i keni bosh fare. Okej, okay. Kjo që i ka dhoma. Okej, okay, shumë e bukur që i ka. Po më tregohet qik më shumë, sa ko keni me këta? Tu ke cilë 2007 që kemi njësër. 2007? Po. Deri tani, a? Po. Da me thënë, ti ke bërë gati 3-10 turista. Po. Sa vjeç ke shumë dikë për kërë njësër këta? Shumë fogel. Shumë fogel. Ka një zbabje malë. Me vërte shumë mirë, po atë përqenë do të atrashgosh, do me thënë brez pas brez, ja? Po. Okej, okay, super. Po turistët, ke më shumë turist huaj apo shqiptarë? Se unë vërë arishë kishtë edhe shqiptarë. Tani kemi shumë shqiptarë, por që punojmë shumë me tuaj malve si tukita e kështu. Po tuajt kur vinë që duan të bëjnë? Zidja në vërmanë. Po kë preferojmë shumë, se tani unë i dija 3 maja këtu. Ka në një maj tjetër? Do me thënë, di Vajushën? Vajushë është maj mjë. Kjo pjesa këtu është e Berisht dhe Oli, okej, okay, kemi edhe këtë Trojan, Lina? Po e që bëjna më shumë Vajushës. Vajushën, në mëndës. Ka atë pjesën që duket kompletë. Po ti çaj sugjeron kur vin këtu dhe të pyesin çfarë duan të ngjisin? Kënga Maja të sugjeron. A që është për një ditë ose për një nxitje, un kisha zhëzuruar çdo herë Majën e Vajushës. Pastaj se për dytën po pa të mundësi se të rrin dy ditë apo të bëjnë më shumë, është Maja Berisht dhe Oli, ti e Majën e Trojanke, Majën e Gërbenit, por tani jam shumë kurioze edhe për gjë tjetër. Pa. Kur bëhet fjalë te ushqimet. Ç'a preferojnë më shumë? Mishin apo të tuaj të ja, supën. Supën? Po. Se qa ka kjo supa që bën juve? Po, e zakonisht e bëjmë me gjanë sezonale që janë, por ata tuaj të ata më filanë se nuk kanë kohë që ti ka të ne për shpi supa dhe dhe duhet në diqa me lukë. E kuptoj. Por atë mishi, po, nuk ashtë se konsumësh. Pa, keni në i gjë që e keni për shumbull tradicionale, që kur vinë këtu e kërkojnë gjithmonë. Do shkoj të Alpini se do haj këto për shumbull. Ka, ne bëjmë për shutën e thame me fjallë që është në Shqiptam, ka që bëjmë salami në shpit që është jo në prapë gjitha të i bëjmë vetë. Ma pa këto tradicionale që janë gjatë i zije, ka që ma kuptën. Po, për ato që janë vegetarian se puna ime. Ato që janë direkt me nena. Me nena? Ku që janë nena? Ashtë një loj fletet që barishtet që rritët në to. I thonë nena nga ana ju? Jo, ashtu e ka. Ashtu e ka nena? Nena bjeshke. Ju vegetarianët byrekun me nena, kur të vini të Alpini. Ok, shumë mirë pra. Se po zjova, jam për gati. Dhe jam veshur direkt për hiking, do i kita në gjës, tek hotel Alpini. Aty ku dhe u zjova, dhe ka dhe një pamje shumë bukur. Kjo është pamje, me të cilën mund të zjojnë në qdo më gjës, nëse vendosni të rrini këtu. Që ju asugjeroj, sepse a ishë ngrotë që a kam fjetur sot, nuk kam fjetur në si vënd tjetër. Dhe pamja e Vajushës është mrekullin vete. Bukurosho, hej, po bukurosho. Erda. Hajde këtuti. Ky është shoku, që do zini, kur të vini të këbujtina të hotel Alpinit. Dhe kjo është pamja që do keni në mëqas. Sa më mbarova mëgjesin, që të një do njësa dhe marrë shtegun drejt Majës e Vajushës. Koha nuk është shumë premtuosa, duke qënë se gjithë mirgula ka zbritur deri poshtë tek Lugina. Ky është dhe shtegu, por shpresoj shumë që të ndryshoj. Edhe pse edhe kështu pamja shumë e bukur, vetëm se humbet në mirgull. Kur gjithesh, fillon gjithesh edhe më lartë. Unë tani po futen tek pylli Dobkut, i cila është rruga
le të themi më shkurtër, për të arritur të këmaja e vajushës. Sa përmëra një këmpë në ubi. Pylli dopë këtë shumë i bukur, që da mos periudën e vjeshtës, atëherë që unë e kam gjitër, edhe tani ka bukurin e vetë, por nuk e qenë se ka rënë pak shi, të jetë pak baltë. Ma do mundja. Kanë sugjeruar shpesh që kur iki në të gjitha vëndet në fund javë, të sugjeruar diçka edhe për ato që janë familjarë që kanë fëmijët me veta. Kështu që kjo është për juve. Nëse vendosni të vini në Lopush dhe të qëndroni tek Hotel Alpine, një nga ato gjëra të cilat mund ta bëni shëtitje thjesht në mal, le të themi, është vizitoni dhe ujvarën e Lopushës. Ja ku është, keni edhe tabelën. Dhe më vjen mirë që në tabelë është shkruar mos sillni mbeturina. Ky është shteku, që duket që është i bërshëm edhe nga fëmijët. Dhe po ta vazhdoni, dhe në gjendemi tek ujvara Lopushës. Ja ku është. Është shumë e thjeshtë edhe është shumë pak ecje. Më pak se 15 minuta, ndoshta ose 20 varet. Pra më shumë e sigurt që do ju shkoj çik më shumë, duke qenë se mund të ndaloni për të bërë foto rrugës, duke qenë se shumë e bukur. Dhe lajmi më i mirë që shikoj tani për veten time është që po fillon të hapet koha. Këto janë ato pamjet e letemi të veçanta që të lë malësia e Shkodrës, edhe mund s'ke zona e Lopushës. Përveç këtyre majave që janë aq të bukura kontrastet, është dhe pjesa tjetër baktive që ka shumë kullota. Unë jam akoma te pylli i dopkut dhe themi që për 5 minuta ndoshta mund të dalë te lëndinat. Ajo është edhe le të themi shenja që kam mbaruar filmin e Dopkut. Baktit që i kapam video që ishin aq të bukura, dhe ju prezantoj ato bariun e vogël që po më tregonte që janë të gjitha të veta dhe ky ruan. Manueli. Do më tregosh pak? Ti i mban gjitha ato? Po sa koka? 21 ditë. 28. Po të që bëni Veroni? Shkoni nga një vënd në vëndin tjetër? Jo, e rrinë 3 muaj e morën në për zonë. 3 muaj? E dhe me thëmë të kanë gëllur edhe pak, apo jo? Dhe gati një muaj e gjysëm tjetër, apo jo? Sa mirë, po kur bie shi si që ramë brëmë, për shumë bëllë kur rrinë? Në stanë? A ra shumë shi më brëmë? Shumë, Breshër, o? Po vetë ti ma të s'ke frikë? Ja. Jo, jam suar, o? Mirë, okay. Mirë, pra unë të uroj verim, verim quatë, verim të mbarë. Tani më mbaroj pyllin e Dopkut, dhe maj sa shofë, sot nuk jam vetëm, sepse ka edhe shumë të apasionuar të tjerë pas malit, që po ngjisin majën e Vajushës.
Vetëm ajër i pastër dhe më shkrit pastra. Ky është edhe pushimi i parë që po bëj, pasi kalova pyllin e Dobkut, atë stanin, dhe themi dhe një nga luginat e para ose kodrat e vogla të parat. Dhe këtu jam pikërisht tek rënojat e ish postës ushtarake që ndante dikur Shqipërinë dhe ish Jugosllavinë që sot nuk ekziston më. Do vazhdoj drejt Majës edhe shpresojm që këto rret të ikin në drejtimin e kundërt që mos kemi më rregull atje lart. Ta kap gjithë të kurrizore. Vetëm mang luginën. Një herë të paktën. Okej. Po kjo qas. Se di, po shta bunker. Qose herën e parë që kam qitur vajushën, kam si edhe shtegun nga ish posta ushtarake deri lart. Këtë herë si që tash ndoqa një kurrizore tjetër. Dhe pasi sa kurrizores tjetër, mora prap për djathtas dhe ekziston dhe një shteg tjetër që është i shënuar. Dhe i bie rreth e rrotull vajushës dhe të ngjit tek Maja lart. Ka gura, nuk është si pjesa tjetër që kam bër, që është komplet me bar, por thjesht për të bërë diçka ndryshe, një shteg tjetër. Sapo kam arritur dhe jam i dis Majës, ku ndodhet flamuri dhe Majës vajushës që është ajo atja. Ja ku është dhe shtegu për të arritur. Kjo është e pjesa e thepisur ka mali i zi në kufi me Shqiprin. Është shumë e bukur, duket që në ca vënda akoma s'ka shkryr bora. Dhe faktikisht dhe në verë ka vëndët cilat nuk rihen nga djeli dhe këshungelen të bardha. Përveç faktit që është shumë e bukur, ka, ju thashtë edhe më përpare që ka dy shtigja për të ngjitur Majën e Vajushës. Është kjo që bëra unë sot, është dhe kjo pjesa tjetër. Ndjek komplet atë kurrizoren, aty ku dallohen dhe njerëzit. Dhe zbret komplet poshtë të pylli Dobkut dhe direkt në Lëpush. Arsyeja pse nuk po shkoj deri atje, përveç faktit që e kam bërë një herë vajushën, është sepse nuk na premton shumë koha. Duke qenë se mali është gjithmonë i paparashikueshëm, i mbledhet dhe i shpërndan gjatë gjithë kohës së rret. Dhe për të mos nisur edhe shiu, nga flamuri do zbres tek qafa e Dobkut dhe nga qafa e Dobkut është fusha e Berishtolit dhe të themi dhe nga aty pastaj do dalë direkt edhe në Lëpush. Kjo pjesa e shtegut me thënë të drejton më pëlqen më shumë sepse gjatë gjithë kohës të shoqëron kjo pamje. Ndërkohë që nga pjesa e tjetër është pak si grop lugin dhe e gjithë kohës në humbjen e kuotës. Gjithsesi kur shikoni videon mund zgjidhni të ngjisni këmaj të doni juve. Më fal, kështek të doni juve, sepse Maja ajo mbetet, Maja Vajushës. Është edhe shënuar. Bardhoshi, por ja kam vënë emrin kështu sepse është shumë i bardhë, siç e shihni. Me thënë të drejtën, kur po zbrisja poshtë, le të themi që më trëmbi shumë. Mos ulmoj, nuk më lefi, por mos ulmoj. Dhe u trëmba sepse mendova se edhe do më hante, duke qenë se aty ishin dhe kopet. Por jo, ndoshta është kjo marrëdhënia e qenit me njeriu dhe është shumë besnik. Sepse ndoshta është ndjerë edhe pak fajtor dhe kam një orë gjysmë, dy orë që nga stanet deri tek pylli Dobkut dhe deri tani që mbarova komplet itinerarin më kanë ndjekur gjatë gjithë kohës. Nuk kam qenë vetëm, kam qenë gjatë gjithë kohës me bardhoshin. Ja ku është, shkoj atje.
Unë them që itinerari që ndosha unë nuk është po i njëjtja i që ndosha në nxitje, ndosha një tjetër në këthim që mu duk akoma edhe më shumë interesant. Unë tani po e përfundoj itinerarin, jak, jam përsëri aty ku është tabela e shtegut për tek ujvara e Lëpushës. Një nga gjërat më të bukura që kam parë ndonjëherë, ka qenë sepse rrugës në shteg, kur po kthehesha, bardhoshi iku dhe filloi të lëfte dhe mendova se ka parë ndonjë gjë. Dhe faktikisht kishte drejt, sepse pastaj pash një drenush, edhe ishte drenush sepse filloi duke kërcyer siç e kanë karakteristikë dhe ishte shumë e bukur. Nuk mund ta dot ta xhiroja sepse ishte për fragment sekondash, dhe pastaj bardhoshi erdhi prap dhe më shoqëroi gjithë shtegun. Cila do maj që do zgjidhni, qoftë nga pylli i dopku dhe të ndiqni komplet luginën nga te posta ish ushtarake, qoftë pjesën tjetër, nga, le të themi, nga pjesa e... Nuk theheni tek ish posta ushtarake, por vazhdoni tek stanet e Berishdolit dhe merrni direkt shtegun sepse është i shënuar. Të dyja itinerare të ngjisin si tek Maja Vajushës, si tek Maja Flamurit dhe të dyja janë shumë të bukura. Nga unë edhe bardhoshi, ju themi rupafshëm dhe shifemi tek vlogjet e tjera.